Ishtë në aktualitet do ndalemi editën e sotme, tek presidenti i sapo zgjedhur Donald Trump, i cili ka përshkruar edhe planin pra për të shkatruar regjimin e censurës, rivendosin e fjallës së lirë, dhe presidenti i sapo zgjedhur Donald Trump ka publikuar edhe një strategji pra gjithë përfshirëse për të shmontuar atë që a i e quan dhe regjimi i censurës së krau të majtë. Ndjekin dhe rikthemi. Presidenti i sapo zgjedhur Donald Trump përshkruan planin për të shkatruar regjimin e censurës, rivendosjen e fjalës së lirë. Presidenti i sapo zgjedhur Donald Trump ka publikuar një strategji gjithëpërfshirëse për të shmontuar atë që ai e quan regjimi i censurës së krau të majtë, duke premtuar veprime të shpejta në ditën e ditë të parë në detyrë. Ai paralajmëroi se pa fjalën e lirë Amerika nuk është vërtet e lirë, duke thënë: "Nëse nuk kemi fjalë të lirë, nuk kemi një vend të lirë." Plani me 5 pika përfshin një urdhër ekzekutiv për të parandaluar agjencitë federale të bashkëpunojnë për shtypjen e të folurit me kompani private. Urdhrat ekzekutiv nuk janë zgjedhja faxhale, por kry mund të jetin fillim për të fituar vrullin nevojshëm për legjislacionin. Didi jeton praktikat e censurës me akuza të mundshme për shkelje të drejtave civile dhe ligjeve zgjedhore, reformimi i mbrojtjes së seksionit 230 për të mbajtur përgjegjësit gigant teknologjisë për moderimin e njashëm të përmbajtjes, dënimet për universitetet që u zgjedhin përfshirë në censurë, duke përfshirë shkurtimin e fondeve federale. Kjo pikë është interesante sepse Trump gjithashtu planifikoi të godiste antisemitizmin ditën e parë deri në mesditë, një ligj digjital i të drejtave për të mbrojtur lirinë në internet amerikan. Me qëndrimi i fortë i Trump kundër censurës ka ndezur debati mbi rolin e qeverisë në rregullimin e platformave teknologjisë. A mund të reformojë kjo lëvizje lirinë e fjalës në epokën digjitale? A duhet të jetë ky prioriteti? Janë disa nga pyetjet që shtrohen. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kemi të ftuar zotin Olsi Azaxhi. Zoti Olsi, ju përshëndes, faleminderit që më mosat. Do doja ta nisja me insertin që sapo dëgjuam së bashku dhe pyetja ime është tashmë ju jeni një orë edhe me videon, si pritet që plani i Donald Trump pra të ndikojë edhe në politikat e qeverisë pra për fjalën e lirë dhe a është realiste edhe zbatimi i tij? Presidenti Donald Trump i sapo zgjedhur i Amerikës kërkojnë që të bëjë një revolucion të ri në SBA dhe ky revolucion kërkon që ta kthejë SBA-n në vitet 20 apo në vitet 60-70, kur Amerika ishte vendi i lirive, i lirisë së mendimit, të besimit e tjerë e tjerë. Se çfarë i ka ndodhur Amerikës që prej rënjes së Bashkimit Sovjetik dhe marrjes së pushtetit në Amerikë nga oligarkia zioniste, njerëz si George Soros e tjerë i kanë hequr shumë liri qytetarëve amerikanë. Dhe përveç se kanë hequr lirit, është rritur inflacioni. Amerika, për t'i shërbyer interesat e atij grupi që quhen si neokonët, është kthyer në një perandori që bën luftra nëpër botë dhe shpenzon një buxhet prej triliona dollarësh për të financuar këtë luftra. Motoja e presidentit Trump në kohën kur ai ishte president përpara 4 vitesh edhe tani që fitoi prap zgjedhjet është MAGA or ta bëjmë make America great again apo ta bëjmë Amerikën edhe një herë të madhe. Ideja e presidentit Trump është që ai do të kthejë Amerikën në kohët e saj të arta, në vitet 80, në vitet 70, kur SBA-ja ishte shembulli i mirëqenies, i lirisë së mendimit edhe të besimit dhe rrezatonte si shumë suksesin në gjithë botën. Për këtë arsye, edhe populli amerikan e votoi në mënyrë masive presidentin Trump. Por, sikur ne e pam, gjatë kohës kur presidenti Trump ishte presidenti i SBA-s, dhe më thënë, nga 2017 deri në 2021, Trumpin nuk e lanë që të sundonte. Sepse Amerika është vend i korporatave, është vend u shteti, si kur thot edhe presidenti Amerikan, është kapur nga ai që quhet Deep State, apo mafia, që kontrolon administratën, dhe përveç kësaj, sidomos në kohën e fundit të presidentit Joe Biden, personat që kanë pushtetin e Amerikës, kanë sjell një rend të papar censure. Rend censure faktikisht u instalua që në vitin e 2016-17, kur Trumpi kandidonte për presidenti SBA-s, dhe ku në atë kohë ne pamë se si platforma, si kur Facebooku, Twitteri, etjerë, censuruan presidentin Amerikës. Dhe Trumpi, me fjalimin që ju sapo treguat, i është zotuar Amerikanëve dhe i bën thirrje në shtetësve të tij dhe Republikanëve,
që pasi të vinë në pushtet, ata do të bëjnë një revolucion të ri, ku do të aqirojnë Amerikën nga diktatura e asaj që i quajnë diktatura e korporatave dhe high-tech-ut. Ai do të shpalli luftë të platformave si për Facebook-u, organizatave sorosiste, edhe për më tepër, ai do të shpalli ilegale dhe të ashtë e quajtur në luftë kundër dizinformacionit. Dhe kjo lufta kundër dizinformacionit që ka hapur administrata e Joe Bidenit është synonim një censurë globale. Kjo censurë globale ka patur efektet e saj në gjithë botën, ku edhe të neve në Shqipëri, qeveria Rama me krye Erjon Braçen dhe me urdhët amerikanëve ka ndërtuar në parlamentin ton atë që quhet Komisioni kundër dezinformacionit. Dhe ky komision çfarë ka për detyrë? Ka për detyrë që të cenoj fjallën e lirë. Po për Amerikën, kjo është diçka shumë sensitive, sepse amendamenti apo neni i parë apo i dytë i pushtetutës Amerikës, është që fjalla e lirë është garantuar. Amerikanët, kur vënë revolucionin e tyre, kur të 13 kolonit vënë pushtetutën, dhe u ndanë nga Britania e Madhe, një nga kriteret e Republikës Amerikane ka qenë lufta kundër diktatorëve dhe liria e fjalës e cila garantohet me kushtetutë. Por sipas presidentit Trump, për ka ndodhur në vitet e fundit, sidomos me administratën e Bidenit, Amerikës po i cënohet kushtetuta. Dhe në fjalimin që ai ju treguat, ai thoshte që Amerika nuk është më Amerikë nëse ne nuk kemi lirinë e fjalës. Qartë. Dhe në fjallimin që ju të reguat, a i shpal luft të gjitha organizmave amerikan, shtetëror dhe jo shtetëror, që janë bërë pjesë e kësaj mafje, e cila censuron lirinë e fjallës. E qërë, pra jo që është më rëndësishme tashmë, si mund të ndryshoj pra ky plan marrëdhëniet mes qeverisë, por edhe gjigantit teknologjisë dhe a do të përballet ndërkaish pra Donald Trump me sfida ligjore dhe nga kompanitë e teknologjive të mëdha? Donald Trump do të përballet me sfida ligjore, ai do të thënë në fjalimin që ju sapo treguat, ai ka shpallur luftë korporatave, i ka shpallur luftë FBI-s, i ka shpallur luftë administratës që ka ndërtuar presidenca Biden dhe administratë që është ndërtuar që në kohën e Obamës dhe Clintonve. Do të thënë Trumpi bën thirrje për një revolucion të dytë në Amerikë. A do të ketë sukses? Unë besoj që do të ketë shumë të vështirë, pasi, si kone do të shohim, do të kemi shumë gjykata, do të kemi organizma të shoqërit civile, do të kemi shtete federale të cilët sa njëri tjetri do të kundërshtojnë vendimet e qeverisë federale. Pra, unë parashoh një luft shumë të egër dhe të ashpër që do të ndodhë në Amerikë, duke filluar nga janari, kur presidenti Trump të marri pushtetin dhe nuk i dihet, por shumë njerëz parashohin që mund kemi edhe luftë civile. Në qoftë se nuk mund të jetë luftë e nxehtë, kjo patjetër do të jetë luftë me protesta që do organizojnë këto organizatat majtiste, sorosiste, me bojkote, me sfida ligjore ndaj presidentit Trump dhe kështu me radhë. E qartë, por çfarë ndikimi mund të ketë pra ky vendimi Donald Trump edhe në të drejtat civile, por edhe ligjet zgjedhore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Presidenti Trump kërkon që t'japi liri qytetarëve amerikanë. Dhe më thënë, Amerika ku themelua si republik në 1783, u themelua si një republik e cila u ngrit kundër tiranisë së monarkut të Londrës. Dhe këto 13 kolonit amerikane ishin koloni të cilat luftuan për të krijuar një republik të lirë. Dhe presidenti Trump këtë përdo. Do që e para Amerika të kthehet aty ku ka qenë, në origjinën e saj, ku njerëzit të jenë të lirë dhe pushteti mos të veprojë si censor dhe diktator. Do të kujtojmë diçka që gjatë kohës së presidentit Trump, presidencës së parë, ishte koha e koronavirusit apo Covidit, ku organizma të ndryshëm imponuan botës, duke përfshirë edhe Shqipërinë, masa diktatoriale, censure, heqje lirisë shprejes. Në Shqipëri, fati njërë si puna ime që ju hapën procese, pse ne flisnin kundër COVID-19 dhe diktaturës, u instalua në emër të koronavirusit. Dhe presidenti Trump që atëhere e sfidoi këtë lloj diktature
mjekësore që ju imponua njerëzimit. Në përvëndet të ndryshme të botës, duke filluar që nga Indonezia, Kina, Malajzia, deri në Shqipëri, ku në atë kohë kishim General Leshin me Biramën, që nxorën makineritë ushtarake në rrugë me mitraloza për t'i kërcënuar shqiptarët, pra u vendos një diktaturë globale. Trumpi, që atëhere u përplas me këtë lloj diktature, dhe edhe tani a i do që ti çmontoj këto organizma që imponojnë diktatura në justifikime të ndryshme, dhe diktatura më e fundit që ne jetojmë në ditët tona është diktatura e patronazhistëve. Ne nuk postojmë dot çfarë duam fjala bie në YouTube, nuk postojmë dot çfarë duam në Facebook, sepse gjithmonë do të jetë ai vllai i madh që do të na shohë dhe do të na censurojë. Trumpi të paktën për punën e Amerikës, do që t'i japi fund kësaj diktature dhe do që t'i bëjë qytetarët amerikanë të lirë. Qartë, por a pritet pra që kjo lëvizje nga Donald Trump le themi edhe të nxjisë një debat më të gjerë pra mbi balancën midis mbrojtjes së lirisë së fjalës, por edhe nevojës për rregullimin e këtyre platformave digjitale? Kjo është justifikimi që grupet sorosiste dhe në rastin e Shqipërisë sjellin, komisioni kundër dezinformimi që Sorosi dhe politikanët sorosistë kanë ndërtuar në Shqipëri, me në krye Tomi Frasherin, i cili censuron internetin. Në Shqipëri njerëzit nuk lexojnë dot faqe lajme ruse sikur Sputnik apo Russia Today. Shqipëria është kthyer sikur në kohën e komunizmit, ku Erjon Braçe, që vjen nga familje komunistësh, është kthyer faqe shumë si parët e tij që ishin censor, që na censuronin ne shqiptarët të dëgjonim zërin e Amerikës në atë kohë. Dhe Trumpi këtë do të sulmoj. Do të thonë se principi i demokracisë amerikane është që fjala e lirë nuk ka limit. Do të thonë njerëzit mund të thonë çfarë të duan, por kuptohet që në qoftë ata kryejnë akte antiligjore, ata të përballen me ligjin. Dhe kjo është një nga arritjet e demokracisë amerikane, dhe një nga arsyet pse sot intelektualët më të mëdhenj të botës ne i kemi në SBA. Do të thonë ne mund ta urrejmë SBA natë ditë, por SBA-ja ka këtë gjë të mirë që ka lirinë e fjalës. Dhe kjo liri e fjalës, sidomos me ardhjën e Trumpit në pushtet që në 2017, në Amerikë filloi të censurohet. Dhe censura sot në SBA është aq e tmerrshme, ku SBA-ja nga vendi që në kohën e luftës së ftohtë ishte kampioni për lirinë dhe të drejtat e njerëzit, u kthye në kryeqcensorin e botës. Kemi sekretarin e shtetit amerikan Blinkenin që erdhi në Shqipëri në shkurt të këtij viti, që s'kam gabim, ku imponoi Shqipërisë që të ndërtojë një komision për dezinformacion, ku kemi grup parlamentar kundër dezinformacionit, ku kemi AMO-n, e cila në shumë raste ka bërë edhe protesta kundër meje, fjala bie kur ka nisur lufta në Ukrainë, ku unë justifikoja Rusinë, janë bërë shkresa. Televizionet të mëdhaja janë kërcënuar që mos të lejojnë shprehjen e lirë. Dhe Trumpi këtë kërkon, t'i japi fund kësaj censure në emër të kontrollit apo të rreziku që mund vi nga fjalë e lirë dhe tjerë, Trumpi jo. Trumpi beson në republikanizmin dhe në lirinë amerikane dhe të liri nënkupton që fjalë e lirë do t'jetë fjalë e lirë.